Dita e sotme nisi jo mirë për Egla Cenon. Banorja e Big Brother VIP Albania përmendi nënën e saj, teksa qëndronte jashtë me Julen. Ajo tha se nënën e ka mirë, duke u bazuar mbi mesazhin që mori tek Big Love. Mirë po, duket se kjo largësi bëri që të shpërthente në lot. Nuk e di, kam hallin vetëm të mamet, por ajo shkroi se jam mirë. Jam kaq e mbushur, loj leshe, tha Egla e cila më pas nuk i mban dot lotët. Juli, i cili ishte aty, e këshilloi që të mos i tregonte dobësitë e saj, duke i referuar banorëve të shtëpisë. E rëndë, pse nuk shkon të shtrihesh te krevati? Dëgjo, po e tregove këtë e dhjeve këtë muhabet. Mos e trego këtë anë. Mos i trego këtë anë të dobta. Shko shtriu, futja gjumit. Ndërkohë vlen të thuhet se momentet ku Egla Ceno tregon anën e saj të ndjeshme brenda Big Brother VIP janë shumë të pakta. Gjithashtu, pak ditë më parë, aktoreja sërish në një bisedë me aktorin Jul Deda i ka rrëfyer çfarë dëshiron të bëjë kur të mbarojë spektakli. Aktoreja Egla Ceno ka treguar se sapo të dalin nga shtëpia e Big Brother VIP do të nisë një fëmijë. Gjatë një bisede me Julian Dedën dhe Riola Doçin, konkurrentja tha që dëshiron që të sjellë në jetë një vajzë. Do ta bëj, aq shumë sa më ka peshuar mëmësia këtu brenda, ja vlen që ta bëj një. U shpreh aktoreja, duke i bërë thirrje shoqes së saj të ngushtë, Rezit, që të bëhet gati. Duke u tallur, Juli i tha Eglës se mund të bëhet nën, por i mungon lënda e parë, partneri. Megjithëse banorja u shpreh se lënda e parë gjendet kollaj. Lënda e parë duhet të jetë një person që duhet, jo me këdo, ju drejtua aktore.